Madje duke referuar sot shtypit paktën italian Gazeta dello Sport, i rikujton gjithve që 11 korriku është dita e finales madhe e 82-shit kur Italia mori kupën e botës. Që që thot një farë mënyrë... Ditë shansi. Ditë shansi, kështu e me fatë për ne, ndërkoj që englezët i përgjigjen i thonë që me 30 korrik, Bobby Moore mori nga mbretëresha kupën, pra jemi në korrikun ku janë nxjerrë nga arkivi historitë famshme, madje englezët thonë që në 66-ën, kur morën kupën Pon Korrik, ka dalë një nga disjet më të famshëm të The Beatles. Prandaj thotë jemi më të favorizuar ne,